Po, këtu në... E ka bërë disa herë, por kjo është muhabeti. E mira sa për zotën me shoh, ti je djali i ri, kupton, kupton gjanat. Më thënë se kam qef me maru, do se kam hija pas stafat për këtë punë, s'kam hija me Mirë, dola zemër, paqa. Lutem, du fort. Hajde, paqa. Si po thosha, burrit nuk i shkon me sha, tu më shef si mini, delem e shef se ka marrë i famë të keqe, i famë të poshtë, i famë laperit, i plak laper, dal me sha. Me ba dhe gangsterin, si do t'ju baje, do t'ju kthej. Nuk e shof të bukur për një burrë në atë moshë që ka ai. Edhe që i thot vedit bamirës, i thot vedit burri i bamirësisë. E burri i bamirësisë nuk del me sha njerëz. E para. E dyta, ti më plak matuf. Kam një vjetë e gjysë si tham hajde se po takona. Edhe nuk e ke atë zemër mu taku me mu. Se e din që se ke. A më kupton? Po nuk është edhe e bukur për ty se mu s'më ban asë gjë, unë nuk bi thash nivelin tanë. Se për ty si burrë në moshë si je dhe mek milioner, me dal me shoh njerëzit me racë, me ropë, me këtë marrë. Unë të tham halal qof, që shan i mshehun në përmure, por mos harro se mu më donë Zoti fort. Një dit, një vjet, 2, 3, 7, unë e ti kena mu pa. Se shamjet e TikTokut t'i lej ty edhe grupit tanë. Unë nuk shaj. Sa i përket puna se dole e the kush jeni ju me fol për Alex Vishën. Po, por na nuk flasim për Alex Vishën, as për ty, as për askën. Na flasim qa është e drejta me fol. Ku ty të djeg, ku ty të dhëm. Edhe Joelin e ke drejtimin shumë të gabum. Shumë të gabum. Na nuk jena çuna si ecim as me blinda, as me ushtri, as me bodyguarda. Na jena çuna si ecim kështu në rrugë të lirë, në për botë, në për Evropë, në për Amerikë, gjithanej vetëm si boba. Jo si ti duke u mshef e duke i sha njerëzit me rob e me rracë. Gjithsesi unë kam një qëllim tjetër që do ta shihni edhe ju. Kam një qëllim që të shnoshet dikush, që të çohet në këmbë të veta. Ose ne aty mbrapa do të vetë vizitoj prap në për Europë, ku dush ti. Megjithëse të erdha, të ftova dhe nuk erdha. Isha në për tanë Europën 25 ditë me live të hapuna. Kam edhe mesazhet, s'po du me t'i nxjerr, që të kam ftu edhe në Europë, hajde shoku, takona. Me sha njerëzit mas murit, është shumë e kollaj. Unë di me thonë që veç turp për ty se mu shamjet e tuja. Nuk më më vesh qesh, a kupton? Qesh, kur shof i plak ma tuf, të shoh i djalë si me pas djalin e vet, a kupton? Ky është niveli jot. Ky është niveli i milionerit që je ti. Milioner që shan njerëzit nëpër TikTok. Milioner që bën demek bamirësi. Me lekët e tuja, veç për famë. A kupton? Milioner që bë bamirësi nëpër legena. Milioner që bë bamirësi nëpër zagar që rrinë tu sha gjithë Shqipërinë ditë natë. Ky je ti. A kupton? Ky je ti. Se kur ishte me bë bamirësi, ti nuk erdhe me bë bamirësi. Po ti bën bamirësi te njerëzit që shahen me rob, me familje. Të pëlqen ajo pjesa ty. Don që ti jesh në qendër të vëmendjes. A kupton? Por ta kam thënë edhe përpara, ta them prap, ti ke marrë famën e keqe o shoku. Edhe të pëlqen kjo fama e keqe që ke. A kupton? Futesh, ban dhoj dhoj intrigash, si e si, me dalë dikund sepse të kishin shkel me kam tashi, kishe hup ti. Se nuk erdhe aty me, me ba bamirësi ku desh me ba. Ça bane? Të tregoj unë ty ça bane. Se po mban me fol, se unë... A kupton? Ti i herë je ai që ki bë telefonat policisë Dubajt për Alex Vishën. Dash ta pranojnë Alexi, dash mos ta pranojnë. E para. Ose nuk, nuk e di. Se, normal, telefonata është telefonata. Ti je ai, mos më çoni live në vësni, se s'du me pranu aska. Ti je ai që i ban këto poshtërsina. Edhe po të tregoj se si i ban. Dhe me thonë, bën të mirin, stop. Fuck off. Ti bën damin, move milioneri, e bën damin, pastaj sillesh se shikon që gjithë populli është kundra te, pastaj sillesh dhe del e thu, unë e du Zion fort. Ti e don Zion fort. Mas që e pave që gjithë populli çu tha si sa i flliqt je, sa plak matuf je. Dole sot, bane të fortin, na shave, edhe bën sikur je bamirës. Por realiteti është që ti i ke fut në burg. Realiteti është që ti Ke pas plane me Aronin me i ra Xijos tan. Që sot dole the kush jeni ju me fol për Xhion. Realiteti është që ti ke fut Aronin disa vene me i ra njerëzve për ty. Por, që u bë? Nuk u çu populli me mbështet Aronin dhe e le në burg. Ti e ke fut në burg, edhe atë. Nuk u çu njerëzit me ba posta, me ba free Aroni, free Aroni, më tha ik vaj lesh, ti e le në burg. Po ti e di kush je. Ti ke pas planet me Aronin me i ra Aleksit. Ti që del aty dhe më thu mu, unë e dua, unë e bëj. Ti e ke fut në burg. Kuptove? Del e shaj prapë, se s'ka problem, unë thash, unë nuk të shaj. Del e shaj ti. Pastaj borxhet tona, hajde na i paguj ti, se ti je milioner, ne s'jena milionera. Nëse kishim edhe borxhe. A kupton? Por mos harro se unë t'i nxjerr të gjitha kush je ti. Edhe kështu me të mirë, me të qeshë, a kupton? Pa të shame, se s'ta ka faj familja jote, gratë që i ki lënë rrugash, me fëmijë që s'i sheh 20 vjet. A kupton? E din kush je. Ti je ai që ke fut shokun tënd ngushtë në burg, për famë. Ti je ai që ke fut shokun tënd në ngushtë që sot. bën reklamimin e botës që sot e man me lek, ti je ai që e ke fut në burg. Për famë. Pse? A fus në burg të shkoj të ndihmoj të jap lek 1 milion dollar apo sa për të marrë famë, po ti je famë keq, ti je spion. Ti je ai që më ke marrë mu në telefon, se vetëm me ty i regjistroj telefonatat. Ti je ai që më ke marrë mu në telefon këtu. Jam ke thonë do të vi në Amerikë, do të padis në FBI, se kam frikë nga ti. Edhe unë të kam thonë hajde bërëm. Pse ke frikë, s'paj gjo. Ti je spiuni. E din shumë mirë. Kështu që ule bishtin e plakut, se ta shthi, të kanë ra lesht, e moj atë famën e poshtër, që dhe me maj, mos të vi natë kur hynë njerëz me baba mirësi, me pështu jetë njeriut, po bashko me njerëzit, kur është mu bashku, e mos u bashko me langareqa, me fëmijaqa e me njerëz duke sha gjithë Shqipërinë, po bashkoje me burra taman, në që do me ba të ba mirësi dhe tuja, don që ti është në qendër të vëmendjes, të majmë edhe në qendër të vëmendjes, nuk ka problem. Por, ki kujdes se unë shamet nuk t'i fali. Bare vath në vesh. Po ta them këtu publikisht 3000 veta janë këtu. Ki kujdes fort se shamet unë nuk t'i fali, as ka për t'i falë kur. Me të shaj nuk shaj. Se nuk jam niveli jot. A kuptove? Ti ke lek, unë kam ftyrë. Ti ke bamirësinat e rreme të tuja, unë jam burr, s'jam si ti, nuk dal me sha si ti. Ti ke miliona, unë kam burrni. Nuk blehet burrnia jeme me asi milion tanin. Kështu që ti e thjesht, si që ta kam thonë me kohë, po ta them prap, një plak matuf që do famë të keqe. Se famën e mirë, ke mujtë me e marrë nga çunat mirë, se na edhe kur hymë live nuk hymë me shaken në herë, hymë me ba një ba mirësi, edhe kur hymë me ba i ba mirësi, ju çoheni me na ulë, me na shkel me kamë. Por nuk mundeni me na shkel me kamë, sepse na që bëjmë ba mirësi kena Zotin me veti. Nuk kena langareqa si ke ti, e kushtrun ty, e kushtru mrapa ty. Kuptove? Thoshte në atë video që ju kam lanë shumë, shifne që do t'ju baj. Vjen me qesh shumë. Joelin, nuk ka spion trim. A kupton? Spion trim nuk ka. Kështu që nuk të tremna. As ty, as ke mund të pagushti, ta kam thonë edhe më parë, kur të vinë puna aty, unë edhe gjujtë se të gjuj. Edhe mos harro, ta përsëris, leni ato fjalët e fëmijëve TikTokut, leni, do t'ju baj, do t'ju kthej. Unë jam i lirë, si kam bërë gjaskuj, as jam gjak me asken, as mi nalën askush rrugë të mija, mu më kenë rrugë ditë edhe natë. Si që kam kenë deri sot edhe tashi, që sa e dola këtu pak fresk. Kështu që i leni ato sepse po nxjerr vedin keq, mu si të mbas si gjo. Ka shkisha për ty, ti thash edhe fjalë që u desht me i ditë shqiptar, ti thash se kësaj intrige ti je ti dhe kush je ti. E di që jeton me aspirina, e di që ke nevojë edhe këtu në Amerikë me e nrru gjakun, se vjen një herë në 6 muaj me e nrru, po mendoj që tash e mrapa do të duhet të gjesh një spital tjetër, diku në nga Dubai. Se kam frikë se këta doktorat nuk do të bëjnë hajër mo. A më kuptove? Besoj që më kupton shumë mirë. zotri Semi, plak matuf, milioner, famkeq. Tash unë s'kam që me të thanë fjalë tjera po, t'i tregova që ta dish ti shumë mirë se kush je. Të tregova edhe çfarë planesh ke pas me Aronin, se ti e di shumë mirë se unë i kam me fakte. Edhe ai zotnia si Hamburg e din se unë i kam me fakte. I di gjitha planet që ke pas ti për Aleksin, po unë kam ne jashtë, nuk se unë s'jam njeri që përzihem, nuk bëj intriga. Okej? Edhe sot ti më del mu më thu, unë e du Aleksin. Ti e don edhe e fut në burg. Si që ke fut gjithë shokët tuj. Edhe i ke nxjerr vetë pastaj prej burgut, kurse Aronin e ke lënë në burg, se atë u harru Aroni, s'po flet kush ma për të. Se po të çohet të shiton TikToku, free Aroni, free Aroni, të përmenin ty, ti shkon gjen avokatë ku t'jenë më të fort Gjermani dhe nxjerr jashtë. Ky je ti. Ky je ti. Gjithsesi, unë thash, unë kam një impenjim super të fort tjetër tash. Shamet që i ke ba, burri i fort je, si shan mas muresh, si mi, si mi muresh je, mshefesh, e shan, atë e bajnë fmijt, nuk e bajnë burra, burra s'dalin me sha atje si majmun në ti mshefun, burri që ja burr, vjen përballë edhe ti thotë. Ta kam thonë ka herë, disa kohë ka që ta kam thonë, ku të dush e si të dush takona, por ti je ai që dredh bishtin e plakur. Çdo herë. Man fjalë, je besprem, je spiun. Qa do të më thonë ti mu mo? Qa deshe me më thonë ti mu? Shka, uh, qa, paguja, borxhë, se ku ti se qa ishe të më thonë. Mba me pas ato borxhë dhe qa thu ti nuk dalë në rrugë për ditë më shumë. Ta thash edhe herë, unë si kam milionat e tuja, s'jam milioner si ti, po kam ftyrën e kam burrnin. Kurse ti ke lek e je legen. Dhe me thonë, këtu është diferencë shumë e madhe. Gjithsesi po të la se kjo është kjo është një gjë që ti e bën për me marrë famë se të ka ra pak emri të u marrë nëpër demek private jeta, nëpër aviona, nëpër të ba si gango, nëpër sa ne sa këte edhe të kanë harru njerëzit e kishet nevojshme me ardhë sot me hy me sha që mu marrë ne pak me ty. A kupton, se me të çu pak nalt. Po, kush do si të njek ty, nuk po hy me thonë një gja të keqe, po kush do si të njek ty, ta menojnë dy herë se nuk je burrë ti për të njek. Ti je burrë që don famë të i ba intriga, të i ba move të pista njerëzve. Ti fut shokët e tuj në burg, masanej penohesh, nuk penohesh, po janë lojnat e tuja, masanej shkon në turbaj se po të nxjerr unë. Këte i fut burg, këte i shtu, a unë po të nxjerr, don merita. Llogarite çfarë burri ti je ti. Nejse. Me kaq, po të lajmë të vazhdosh emisionin tanë, pleqëri të mbarë, thash edhe herë, ule bishtin, se është tash plak ta thit, kanë ra lesht, rri mirë, edhe të shamet nuk kam për t'i falë kurrë. Kaq. Të rujt Zoti ty, derisa shifna bashkë.